Largimi i rinve shqiptar nga mësuesia po jep efektet e para në sistemin arsimor. Në arsimin fillor ka më shumë vende të lira pune sesa kandidat. Po pse kjo mungesë është më theksuar në sistemin parashkollor? Mësuesit të arsimit fillor ka më shumë një kontingent të cilët janë të datëlindjes që mbushin moshën e pensionit dhe dalin në pension. Prandaj ka më shumë vende të lira pune në arsimin fillor. Vetëm këtë vit akademik në institucionet e arsimit lartë në vend janë mbyllur 46 programe studimi në mësuesi. Tregon që dega e mësuesis nuk është më dega e privilegjuar apo dega e përzjedhur, por është dega që përlihet bazdore dhe fakti që kemi një situatë që unë dhe quaja situatë sosi, pra situatë alarmante, ku është ndezur drita e kuqe, të asëmës është dritë portokalli, tregon që përballemi me një realitet që duhet të shojmë në sy. Po si mund të korrigjohet ky kurs negativ, i cili sipas njohësve të fushës do të sjellë pasoja të rënda dhe afatgjata për vendin? Të japin bursa të dedikuara për ata që kanë nivelin më të lartë të rezultateve, të japin paketa të dedikuara për të zhvilluar arsimin standard dhe me cilësinë në gjithë Shqipërinë. Ndaj në emër të dashurisë që kemi për shkollën, hajde të bëjmë një ndryshim dhe të bëjmë një qasje të re për t'i dhënë shkollës vlerën dhe për të dhënë statusin mësuesit atij që meriton. Përfaqësues nga sistemi arsimor në vend kanë ngritur alarmin se në disa universitete, për shkak të numrit të ulët të studentëve, rrezikohet seriozisht të mbyllen disa programe në mësuesi.